Nga një shkurti, të gjithë konsumatorës që të i kalojnë shpenzimet në më së shumë se 600 kWh energji elektrike në muaj, do të duhet të nisin darjen e më shumë buxheti për mbulimin e kostës. Me vendimin e marrë nga zyra regulatorit të energjisë, konsumatorët që shpenzojnë deri në 800 MW do të kenë rritje prej 12.31 euro, ndërsa ata që shpenzojnë deri në 1.000 MW do të paguaj 24.62 euro më shtrenjtë. ZRE ka arsyetuar kthimin e blok tarifës, e cila sipas saj favorizon konsumatorët që të kursejnë energji. ZRE ka propozuar dy bloqe për konsumatorët shtëpiak. Bloku i parë për konsumin deri në 600 kW në orë e reflekton energjinë që mund t'i alokohet çdo konsumatori në bazë të nivelit të prodhimit që mund t'a ofrojnë kapacitetet vendore. Ky nivel i konsumit mund të ofrohet çmim të përafërt me tarifën ekzistuese. Kur një konsumator konsumon më shumë se 600 kW në orë, atëherë për të mbuluar konsumin mbi 600 kW në orë duhet të blihet energji nga importi. Për këtë arsye, çmimi i energjisë mbi 600 kW në orë duhet të reflektojë çmimin e importit. Në propozimin e dhënë nga ZRE dhe kategorinë nga 300 deri në 600 kW do të mund të përballeshin me rritje të çmimit pomësindante qeveria e Kosovës, 75 milion euro për subvencionimin e energjisë elektrike për qytetarët dhe bizneset. Sipas Ministrisë së Ekonomisë, ndarja është bërë për të përballuar me rritjen e tarifave të rrymës. Duke marrë parasysh situatën e jashtëzakonshme dhe pa precedent në tregjet evropiane të energjisë elektrike që kanë ndikuar edhe Kosovën, qeveria e Kosovës me kërkesë të Ministrisë së Ekonomisë është zotuar të subvencionojë qytetarët e bizneset e Kosovës, duke i mbrojtur kushtun nga rritja e tarifave. Subvencionet paraqesin të ardhura për sektorin që nuk është e nevojshme të mbulohen nga tarifat e energjisë elektrike dhe rrjedhimisht zbutin rritjen e tarifës së energjisë elektrike. Për njohësin e ekonomisë, Safet Gërgjaliu, rritja e çmimit të energjisë ka qenë zgjidhje e vetme, por që sipas tij do të sjellë edhe pasoja. Besoj që është një akt i cili do të ndodhë nga vetë fakti se nuk ka alternativë, pasi që nuk ka investime në prodhim, por efekti do të jenë vërtet negativ në disa dimensione. Në rend të parë do të jenë të goditura familjet skamnore, në rend të dytë do të jetë i goditur sektori privat dhe komiteti i biznesit në veçantë ai provoz, dhe treza që është më shqetësuese, definitivisht prodhimet made in Kosova do të jenë të pamundura të jenë konkurruese në tregun rajonal dhe atë evropian. Kurse sa i shtohet që Kosova nuk ballafaqohet vetëm me ngritje të çmimit, por edhe me redutim të energjisë elektrike. Për këtë rritje ka pasur reagime edhe nga qytetarët, të cilët po e konsiderojnë të papërballueshme bazuar në të ardhurat që kanë. Po çfarë arsye është me vë trem? Ti apo është çfarë çfarë krize, çfarë se doni fjalë? Edhe më shtrejtuam me rrymë asë, unë për vete lesh në torna kërka për shembull 62 vjetë një cent se kam pe i kërkujnë, apo asë pe i në krave. Vjen të akput rrimë në ta në allë, du bërë për shteti pak me kënë në syqen, me orë me vetë, a ki e të orëna, kur ki është të orëna me i paguë. Krej që të orët më quë se është te për është rajtë qëre. Unë jam invalid, pa kom heq, e me një penzi, e laja i lo që mua së më delë, e jam i paguë këty në rrimë sa lypin këta. Kjo arsysh me asë një fjellë nuk është, veç krejt dohet më quve që popli po flajnë. Ndërsa bashkimi sindikatave të pavarura ka thënë se me këtë vendim do të goditën më së shumti punëtorët që se kanë të saktuar pagën minimale dhe ata që varen nga ndihma sociale. Bashkimi sindikatave të pavarura të Kosovës i drejtohet partnerit të saj social qeverisës se ka bërë veprim të ngushtë me miratimin e propozimit të këtill, të propozimit të cilët është dashur t'i kushtohet kohë dhe t'i nështrohet analizës profesionale para se të miratohet. Besojmë se qeveria është e vetëdijshme se miratimi i sotëm do të sjellë deri te përkeqësimi dhe rëndimi i mëtejshëm i situatës ekonomike e sociale të qytetarit. Këto tarifa do të jenë të aplikueshme deri më 31 mars të vitit 2023.